Mimbrëma të ndëruar shikues se ju adhurues të basketbollit, ju përshëndes nga Pallati i Rinisë dhe Sportit në Prishtinë, ku të jemi me duelin e dytë çerek final ndërmjet Sigaj Prishtinës dhe Vllaznimit. Po e shohim një ambient të bukur basketbollistik sonte dhe një numër më të madh të pranishmëve këtu në Prishtinë. Po e shohim pesën startuese të Sigaj Prishtinës, Burns Dukes, Hajgjosaj Kremer dhe Don Polloshka startojnë tek kryeqytetasit. Në anën tjetër trajneri Gültekin Selimi luan me Todd Helms, Anej Atikoshit, si edhe Samir Zekiqin. Tashmë gjithçka gati për startuar ndeshja e topi i parë me njëherë në sulm për kryeqytetasit. Don Polloshka më i lartë në kërcim tek Kramer, i cili realizon. Ky bashkëveprim shkon tani. Todd e gjeti korridorin e realizon. Khalil Dukes ka kthyer topin tek Don Polloshka. Tenton vet Don Polloshka në mesin e dy lojtarëve. Po ju edhe pikët nga Tevin Todd. Kurse Kelby Kramer realizon ndaljet edhe me faul. Në kundërsulm për kryeqytetasit. E shohim edhe një reaksionin e bukur të Sigaj Prishtinës, asistimin e DeAndre Burns. Dukes kur tek Hajgjosaj, i cili realizon edhe njerë. Elijah Clarence, Don Polloshka i lirë do Gjuan për 3 pik. Kapiteni realizon tek Vllaznimi. Shkon ai top tek Joranej, i cili realizon. Topin në duart e Ziggy Reed. Ka kthyer topin tek Samir Zekiqi, i cili realizon për 3 pik. Bailey do Gjuan për 3 pik realizon. Adrio Bailey. Sigaj Prishtinës. Mbrojtje e mirë Altin Morinos, që niset në kundërsulm realizon afër. Aty Zalmir Kakruki. Shkon pasimit e Joranej, i cili Gjuan e realizon. Altin Morina do tenton për 3 pik në sekondat e fundit të aksionit. Altin Morina realizon edhe një herë, pika e 5 të tij. Nuk pati ku për diçka tjetër. E tani edhe një top i vjedhur i Altin Morinos. Adrio Bailey me ngulitje. Super aksion i kryeqytetasve. Kësaj radhe shkoi ngulitja e Adrio Baileyt. Ashtu siç e planifikoi 34-23. Samir Zekiqi i lirë edhe një herë Gjuan për 3 pik. Realizon treshen. Anej e realizon edhe një herë Joranej. Në fundit të aksionit nuk arriti të realizon, por ka marrë topin edhe një herë Jerry Cole Helms, asiston për Atikosh. Aty hapësirën për të vazhduar. Jerry Cole Helmsit nuk qëlloi për tresha Atikoshit. Tevin Todd e merr edhe një herë topin Samir Zekiqi, edhe një herë i sakt për 3 pik. Helms shohet nuk ka problem, realizon në 38 me 38 rezultatin. Do tenton edhe një herë Dukes për 3 pik. E marrin topin vendasit DeAndre Burns. Dualet në gjysmë distancë. Nuk qëlloj, por Kelby Kramer është aty. Clarence e gjen depërtimin. Clarence në depërtimin, lëvizje e bukur, mashtruese realizon Elijah Clarence. Ziggy Reed do Gjuan për 3 pik realizon. Clarence tek Dukes. Tenton edhe për treshe, Rushiti realizon për 3 pik. Dualet në gjysmë distancë, realizon DeAndre Burns. Ziggy Reed tek Joranej, Reed, Helms, afrohet Kakruki, por nuk ka problem. Këtë qerek, bukur ai top tek Andrew Gordon. Blokade Valmir Kakrukit.
që dhe topi kthehet në duar. 59-65 në të mirë të vllazërimit, por vjen Tresha e DeAndre Burnsit në një moment mjaft të rëndësishëm për 62-65. Helms qende vërtimin, ka realizuar e ndalë. Morina, DeAndre Burns, Juan për 3 pik, realizon. Morina tek Kramer realizon. Ziggy Reed vjedha të Sergio Bailey do Juan në sekundat e fundit, edhe pse vllazënimi arrin fitoren me përsi prej 5 pikëve, fitoria prej 14 pikëve në ndeshjen e parë i dhuron gjysmëfinalen si Gal Prishtinës.